Mirëdita, thot hoxhë, e kam nanën e smur, duhet të ve dhjam të derrit në gjoks të saj, domethanë. Nana i fal pesë kohët namaz. A ka të lejume, apo a lejohet një gja t'tillë, pyt? Mirëdita, Allahu të shëroft nanën tane. Allahumma amin. E para, ma vërteto me mjekësi, se kjo gjë, pra dhjami i derrit është i volitshmi edhe ilaçi i vetëm për ta vendosë në gjoksin e nanës tane. Kjo e para. Mos më sill llafe të sokakut, rrugës, por më sill fakte. Studime shkencore të provuara, të testuara. Dhe e dyta, Nëse i ke provu të gjitha format tjera dhe s'ka asnjë alternativë tjetër, edhe është pyetje jetë a vdekje, s'ka zgjidhje tjetër, s'ka ilaç tjetër, atëherë më trego edhe këta që të jap fetvanë dhe të them po. Nëse në këto dyja nuk m'i plotëson këto dy kushte, nuk muj me të thanë që lejohet. Allahu e shëroft nanën tane.